Çështja e Agim Kajmakut, i arrestuar në Greqi dhe akoma në kërkim në vendin fqin, ka demaskuar dje prokurorin e përgjithshëm Arta Marku si një vegël e pushtetit kriminal të Edi Ramës. Arta Marku është kapur në flagrancë dje duke gënjyer shqiptarët dhe partnerën ndërkombëtar për të mbrojtur kriminalin e radhës Edi Ramës në bashkinë e Vorës nga dhënia e gjurmëve të gishtërimve. Në një rast të pa precedent, posta shqiptare e përgënjeshtroi me një herë Arta Markun, e cila deklaroi dje se nuk i ka marrë shenjat e gishtërimve të Agim Kajmakut për shkak postierit që nuk i ka gjetur dot adresën. Kjo është një gënjeshtër që nuk mund ta besoj asnjë fëmijë, sepse adresa e Agim Kajmakut, edhe pse nuk është e shkruar në formularin e dekriminalizimit, është botërisht e njohur, bashkia Vorë, 15 kilometra larg zyrës së Arta Markut. Mashtrimi publik i Arta Markut për të mbrojtur kriminalin Edi Ramës në bashkinë e Vorës u provua si i till nga posta e Tiranës, e cila ka deklaruar se ka të gjitha dokumentat zyrtare që provojnë se Agim Kajmaku e ka marrë njoftimin për të dhënë shenjat e gishtërimve në datën 29 gusht. Në fakt, ka një arsye pse Arta Marku është e detyruar të gënjej publikisht për të justifikuar mos dorëzimin e gjurmëve të gishtërimve të Agim Kajmakut. Si pas ligjit të dekriminalizimit, personi që nuk jep shenjat e gishtërimve brënda 5 ditve nga marja e njoftimit, humbet me njëherë mandatin dhe shkarkohet nga funksioni publik. Agim Kajmaku është egzaksisht në këto kushte. Afati taksativ që parashikon neni 8 i ligjit të dekriminalizimit është tej kaluar dhe prej datës 3 shtator për shkak se nuk ka dhënë shenjat e gishtërimve, Agim Kajmaku duhet të mos ishte më në zyrën e kryetarit të bashkisë Vorës. Partia Demokratike e ka paralajmëruar që ditën e parë të denoncimit të fshehjes së krimit prej tij, se prokuroria e përgjithshme do të bëjë gjithçka që i kërkon Edi Rama për të mos lëshuar një tjetër kriminal në pushtetin lokal. Pavarësisht këtyre skenareve, qesharakteve të dëshpëruar të Edi Ramës, Agim Kajmaku, që pret të dënohet në Greqi për një krim që ndëshkohet deri në 10 vjet burgim, do të largohet dhe do dalë para drejtësisë edhe për falsifikimin e formularit të dekriminalizimit. Agim Kajmakun nuk e mbron dot as Arta Marku, as Edi Rama, as krimi i organizuar që e ka sponsorizuar atë për kryetarët bashkisë Vorës. Të gjithë këta janë subjekte të drejtësisë dhe do të mbajnë përgjegjësi për aktet e tyre kundër interesit të qytetarëve shqiptarë. Faleminderit.